Qëndrestar. Aktualisht në atë sallë Ulsi Manja po deklaron dhe po shpjegon sepse për hallet e Edi Ramës Shqipëria duhet bërë kurban, sepse për hallet e Edi Ramës duhet shpëtojë lubia, ndërkohë që kjo është e njëjta qeveri që për faturat e dritave, për faturën e ujit, për parkimin dysh, për kuponin, ka arrestuar qytetarët dhe i ka futur në burg, ndërsa për lubinë thonë nuk duhet ketë burg, por duhet ketë amnisti. A mund ta tolerojmë ne një ngjarje të tillë? A mund t'i lejojmë ne këta? A mundet t'i lejojmë ne këta hajdutë që me vendime politike të bllokojnë drejtësinë? Qytetarët kanë luftuar dhe kanë punuar që drejtësia të jetë e barabartë për të gjithë. Nuk mundet që të ketë burg për ata që protestojnë kundër korrupsionit dhe amnisti për ata që vjedhin qytetarët. Të nderuar miq, të nderuar miq, sot demokracia, pluralizmi, Shqipëria na thërret si shoqëri që të reagojmë, të reagojmë kundër një pushteti që prej 14 viteve ka larguar 1.4 milion shqiptarë vetëm për të mbushur xhepat e veta me paratë tuaja. Ka vetëm një formë, ka vetëm një mënyrë se si mundet që paratë e qytetarëve të shërbejnë për qytetarët. Të largohen hajdutët, hajdutët që janë sot në atë sallë, hajdutët që janë në kryeministri, hajdutët që janë në çdo drejtori. Të gjithë ata që dëgjoni analistat e pavarur të qeverisë që dalin sot nëpër ekrane dhe kërkojnë të justifikojnë, kërkojnë të justifikojnë një akt kriminal, një akt i cili po bën kurban Shqipërinë dhe integrimin tonë në Bashkimin Europian. Një akt i cili përbën kërcënimin më të madh për pavarësinë e gjyqësorit. Një akt i cili përbën kërcënimin më të madh për jetën e çdo qytetari dhe për jetën e çdo dëshmitari që me kurajo ka treguar se Lubi Balluku dhe Edi Rama janë përgjegjësit për vjedhjen e parave të qytetarëve shqiptarë. Sot ata mendojnë, sot ata mendojnë se me ata efektivë policie që i kanë lënë aty do mund të ndalojnë revoltën shpirtërore, morale që ka sot çdo qytetar që do Shqipërinë, që do drejtësinë, që do demokracinë. Absolutisht jo, këtu na kanë sot, këtu na kanë nesër dhe çdo ditë në përballje me narkoshtetin, çdo ditë në përballje me narkokryeministrin. Shikoni sot një thirrje e kam edhe për policinë e shtetit. Jemi i vetmi vend në botë. Gjykata, drejtësia, efektivë të nderuar, ju ka thënë shkoni në atë sallë dhe arrestoni Lubi Ballukun. Është detyra juaj, jemi i vetmi vend në botë që policia në vend të arrestojë hajdutët, vjen dhe pengon protestuesit. Një polici e cila i shërben hajdutit nuk është polici e shtetit, por është polici e pushtetit. Dhe ndaj policisë pushtetit nuk mund të kemi absolutisht asnjë rezervë me denoncimet tona. Unë i them policëve sot, bashkoni me protestuesët edhe për drejtat tuaja. Bashkoni me protestuesët edhe për familjet tuaja. Sot jo vetëm sot jo vetëm qytetarët shqiptarë, po e gjithë Europa dhe e gjithë bota e ka parë se çfarë qeverie është kjo. Kjo është qeveria e cila në kurrizin e vet. Ka lotët e nënave që janë ndarë nga familjet, nga fëmijët e tyre, sepse kanë marrë kurbetin. Kjo është qeveria që në kurrizin e vet ka gjakun e Ardit Gjoklajt. Kjo është qeveria që në kurrizin e vet ka gjakun e atyre qytetarëve që kanë mbetur viktimë nga përplasjet e bandave, të bandave që mbajnë këta në pushtet, nga përplasjet e kriminelëve, kriminelëve që mbajnë këta në pushtet. Kjo është qeveria përgjegjëse, pse sot xhepat e qytetarëve shqiptarë janë bosh. Kjo është qeveria përgjegjëse, që pse sot Shqipëria nuk është në Europë. Kjo është qeveria përgjegjëse, pse sot shqiptarët janë populli më i varfër në Europë. Kjo është përgjegjësia, qeveria përgjegjëse, që pse shqiptarët kanë taksat më të larta në rajon. Ndaj dhe ne, vetëm këta kemi punë, vetëm me këta kemi bërë përgjegjës dhe ndaj këtyre do të marrim çdo masë të nevojshme, sepse jemi në drejtën e ligjit, shtetit dhe mbi të gjitha me drejtën e Zotit për t'i dalë Zot Shqipërisë, për t'i dalë Zot qytetarëve tanë. Si ka mundësi, të nderuar miq, si ka mundësi që kjo qeveri që kërkon sot të kalojë një ligj në parlament, kërkon sot të kalojë një ligj në parlament që nëse parkon dysh, duhet futesh në burg. Po si ka mundësi që parkimi u zgjidhka me burg, kurse korrupsioni u zgjidhka pa burg? Si ka mundësi? Ku është parë kjo? Kjo ndodh sepse të jemi të qartë. Edi Rama nuk ka hallin e Lubi Ballukut. Nuk ka problemin e Belinda Ballukut. Ai e do Belindën aq sa ka dash Veliajn e gjithë të tjerët me çyrbe me çfarë janë. Ai, ai ka hallin e vet. Sepse kompaninë turke, kompaninë turke e ka sjellë Edi Rama këtu. Tenderat i firmos Edi Rama këtu, korrupsionin e bën Edi Rama këtu, marrëdhënien me krimin e mban Edi Rama këtu, ndaj nuk ka zgjidhje pa largimin e Edi Ramës. Ju e mbani mend shumë mirë, vetëm pak muaj më parë na thonin se kjo qeveri nuk bie, se kjo qeveri është e pamposhtur dhe vetëm pas pak muajsh gjysma e kabinetit ka ikur drejtim paditur. Gjysma e kabinetit është larguar. Tani ka mbetur copa e fundit, copa më e poshtër, copa më e keqe, copa më hajdute, copa që është shefja e të gjithë hajdutëve tjerë që është Edi Rama. Prandaj nderuar miq ne nuk mundet kurrë të bëjmë asnjë hap pas përballë këtij misioni, këtij misioni që është në interes kombëtar. Të gjithë ata të cilët flasin se janë mbledhur disa militantë të një partie, të kenë qartë vetëm një gjë. Çdo demokrat dhe çdo shqiptar në këtë betejë është militant i Shqipërisë dhe i asnjë partie tjetër, sepse Edi Rama nuk është vetëm armik i qytet i demokratëve, nuk është vetëm armik i politikës, Nuk është vetëm armik i Partisë Demokratike. Edi Rama është armik i kombit shqiptar, është armik i Shqipërisë, i Kosovës, i çdo shqiptari të lirë dhe ndershëm, kudo që është në botë. Ndaj ne nuk mundet kurrsesi të lëmë përgjysëm këtë aksion. Dhe Partia Demokratike, opozita, ju garanton se nuk do lejë asnjë sekond, nuk do bëjë asnjë hap pas, derisa misioni dhe shpresa e çdo qytetari shqiptar që është largimi i Edi Ramës të shkojnë deri në fund. Dhe për këtë ne kemi garancinë e atij që nuk e ka kthyer fjalën kurrë mbrapa, të liderit të opozitës, Sali Berishës. Ju e patë të nderuar miq se si, se si, e gjithë instancat shtetërore, se si të gjitha drejtoritë u menaxhonin dhe u drejtonin nga Ergys Agasi, një njeri i cili nuk kishte asnjë funksion publik, po shkonte vetëm me emrin e Edi Ramës, me urdhrin e Edi Ramës. Ai që njihet si koordinatori i krimit të organizuar, mori në dorë segmentet e sigurisë kombëtare dhe të gjitha të dhënat tuaja personale, se ku i keni fëmijët në shkollë, se çfarë pune bëni, Pashaportat tuaja dhe çdo informacion të shtetit e merrte Ergys Agasi dhe kartelet, sepse Edi Rama ka vetëm një bashkëpunim. Edi Rama ka vetëm një dashuri dhe ajo është dashuria për krimin e organizuar. Ajo është dashuria për bashkëpunimin me krimin e organizuar, sepse Edi Rama nuk ka shpresë te askush tjetër, është i vetëm atje, shpresa e fundit e tij është te krimi, po dhe krimi do fshihet si miu përballë ortekit tuaj, përballë protestave tuaja, përballë përballë qëndresës tuaj. Deputetët tanë në këto momente, në këto momente deputetët tanë po bëjnë një betejë të jashtëzakonshme në atë sallë, sepse sepse qeveria narkopushteti që drejton sot atë sallë kërkon të mbylli seancën për të shpëtuar Belinda Ballukun, për të shpëtuar Edi Ramën. Në këto momente, deputetët tonë po bëjnë një betejë, jo për interesa partie, po po bëjnë një betejë për interes kombëtar. Ndaj, unë ju ftoj që ne të vazhdojmë të qëndrojmë këtu deri në momentin që të dalin deputetët tonë dhe më pas t'i tregojmë fuqinë e kësaj proteste, fuqinë e kësaj qëndrese përballë qeverisë në ikje. Edi Rama, je i pashpresë, ke vetëm një rrugë, largohu, largohu, largohu!